Pulse door, talk lock. Ne, parkeri ris, do të më shtesi me pagesë direkte me 200 euro për kokë të gjithë fermerët që do të meren me këtë aktivitet kaq të rëndësishëm. Ky nuk është një premtim, është një angazhim për të dhënë fund shpopullimit Shqipërisë, po njëkohësisht për ta zhndruar mundin dhe sakrificën e fermerëve tanë në një qenie të sigurt për ta, por edhe në një rritje dhe zhvillim për gjithë ekonominë tonë kombëtare.